Më të dashuruar se kur më parë, Erban Osmani ndan momentin romantik në krahët e partnerit të saj. Moderatori Erban Osmani dhe regjizori Eduard Grisha janë padyshim një nga çiftet më të pëlqyer të publikut shqiptar. Së fundmi ato ndodhen me pushime në Toskanat Italisë, nga ku nuk e kanë kursyer as postime të shumta. Erbana ka publikuar në rrjetet sociale një foto shumë romantike krahas partnerit të saj. Ajo është mbështetur në shpatullën e tij, teksa të dy shohin perëndimin e diellit. Kujtojmë se dyshja janë prindër të një djali të quajtur Diell, portretin e të cilit ata nuk e kanë zbuluar ende.